Përshëndetje gjithë juve, miqtë të Radio Televizionit Një Sënie, përshëndetje të ngrohtë ju themi nga studio e emisionit Një Kafe me Labin. Si çdo të diele tjetër edhe këtë të diele, ne mundohemi gjithmonë që t'jemi bashkë me ju, duke munduar t'ju sjellim shumë gjana interesante, gjana të bukura, aq më tepër që një të diele siç është kjo e sodit dhe çdo të diele tjetër, mundohemi që atmosferën, relaxin ta keni bashkë me emisionin Një Kafe me Labin, emisionin e juaj tashmë që e them. Edhe sot, në kuadrët e emisionit Një Kafe me Labin, nuk mungojnë ekskluzivitetet, të cilat do t'jenë ko pas kohë këtu në studion e emisionit Një Kafe me Labin, dhe bëhet fjalë edhe për shumë këngë, ndoshta që për herën e parë transmetohen këtu tek ne. Ragona Bendi të ta promovojnë ekskluzivisht këtu në studion e emisionit Një Kafe me Labin, sot videoklipin e tyre. Elita 5 do ta promovojnë videoklipin e tyre, Arifin do ta kemi në studio dhe do të flasim shumë çka me të. Pastaj është publikuar në YouTube, po ende në televizione Era i Strefi, edhe videoklipi Erës do të jetë. Por gjithashtu duke mos haruar Çaça Tarabukat, Loki e shumë gjëra interesante të bukura. Javën e kaluar, Visari ka përgatitur një histori bashkë me Luana Vjollsen, e sot në kuadrët e emisionit Një Kafe me Labin, por gjithashtu gjatë javës sa ishim bashkë në Radio Televizionin 21, shfrytëzuam rastin që pikërisht në studion e emisionit Një Kafe me Labin ta bëjmë edhe ta realizojmë edhe një intervistë bashkë me Bujar Çamilin. Edhe intervistën me Bujar Çamilin do ta kemi sot në studion e emisionit Një Kafe me Labin. Këto janë vetëm për fillim, sepse edhe shumë gjana tjera interesante vinë këtu vetëm tek ne. Në anën tjetër e përgjithësuam sot, jo që shina mësu ndoshta mi pa shumë shpesh edhe të studio jonë, por edhe gjithashtu në për atmosferat ndryshme festive edhe në kloba, sot i kemi dy, nuk i kemi gjithë grupin, por si do që tjetë, dy mjaftojnë bashkë. Aragona Bendi fillojnë të partë, i kanë dy këngë dhe pasaj kthehemi tek biseda dhe për ta promovuar videoklipin e tyre. Deros, undejta, nuk mund të hyja prënda, se do të lëndoja dhe një her. Asti herë ti mos e thuaj, se nuk ishim bashk, kemi ndejtu pranë shumë muaj, shumë vite te për jemi dasht. Asti herë ti mos e thuaj, se nuk ishim bashk, kemi ndetu pran shumë muaj, shumë vite, te për jemi da. Për mua as një mesaj të shkruar, nuk pres më telefon nga ty. Më kishe kërkuar, si mikt më kishe mua, por unë nishti far e ty të dua. Asti herë ti mos e thuaj, se nuk ishim bashk, kemi ndetu pranë shumë muaj, shumë vite, te për jemi dasht. Asti herë ti mos e thuaj, se nuk ishim bashk, kemi ndetu pranë shumë muaj, shumë vite, te për jemi dasht. La la la.
ditë kur ashtu rastësisht të pash. Në ty unë vendu dashurova vajz, si e frenova ti si vetën, me tregut vërtetën, nase kam biden. Pa prit mas tim në umbe në të turm, e zërin tim me mundi ajo zhurm. E deri sa unë erdhan vete, i ke u trete, anonime mbete. Do doja t'jeshe ime, vajza anonime, të gjoje lutjën time, di emnin marën fe. E ja do t'jeshe ime, e jo më anonime, se në zemrën time, vendin ti e ke. Do doja t'jeshe ime, vajza anonime, të gjoje lutjën time, di emnin marën fe. E ja do t'jeshe ime, e jo më anonime, se në zemrën time, vendin ti e ke. Krejt rastësirë sot të poshun prap, vendosa thasht për qili hap për hap. Se di as vetë si u përmbajta, ani pse u mata, a dy tri her me t'brek. Pa prit ma si ati t'u futën turm, e zërin ti me mundi ajo zhurm. E deri sa e mora vetëm, ti prapu trete, anonime mbete. Do doja t'jeshe ime, vajza anonime, të gjoje lutjën time, ti emnin marë fe. E ja do t'jeshe ime, e jo më anonime, se në zemrën time, vendin ti e ke. Do doja t'jeshe ime, vajza anonime, të gjoje lutjën time, ti emnin marë fe. E ja do t'jeshe ime, e jo më anonime, se në zemrën time, vendin ti e ke. Hajde Niko, bravo. Shto me nolë shto, a? Interesanta, diqysh tjera e parë edhe në studio, për që përshë përshë dë diqysh. Po bre, edhe në jemë në duke interesant. Interesant, a dinë se... Ka bulima, shfurma. Ka doni, ka doni. Interesant diqysh, se mësu kur, hera e parë, dy veta, kështu, a dinë që më dakë, si na i dorësëm veqin në cendër. Jo, s'ta kanë dohë lasë njerë, po... Sot, kënë 7 për orës njëmë me performu, me një ahenk familjar, shtu që do dash me shkuat i më bo gati, në ardhëm... Dë marrë këto. Me bo, vetë sa me mujtë, po mëndaj me bo pak live, edhe marrë me promovu klipin. Okej. Unë e di që shpesh ju kom pas në studion e emisionit, shpesh herë me gjana interesante, gjana të reja, gjana të bukura. Në anën tjetër edhe videoklipin e keni punu, është i fundit, sa ka dalë, më i me thonë kështu, në eshtëm shpesh herë pifurës. Taze, taze. Klipi, më mëndaj, konga ka përfundu pak ma kërë, po deri sa e punum klipin, konga është e ko emnin Linda, që sa e kena parale emru që kena me lansu, po... Pse bash Linda? Se di, du të me vetë Rozana Radin. Se ne ka bo Rozana Radi, his nuk e di pse ka bo, po mëndaj, Linda, po kur kom full, tha përboj, tha me një amet një qikës, tha dhe... Po ma me menja që ku më konë interesant, kur e ndëgjum na veç... Po më ndajit, nuk dok interesant. Rëzanës pëjuroj shërim të shpejt, se ka lëndu kamën... Qithashtu, se s'na ka ro publikisht mi huru shërim sa ma shpejt, po i kalon, është e fuat Rëzanë. Po më qështë jo, qështë jo. Kur jemi të grupi, unë e di që shumë, kone fundit, shumë aktiv. Aktiv edhe në për klaba, aktiv edhe në për ajenjë familjare. Qështë përshkojnë? Aktiv, qështë përshelë e vetë, po më nëmë, më ndodhë diqyshë me mujtë se cili me kryjë ka një punë vetëm, se po jemë, si zakonisht, edhe e dinë që na zakonisht kena performu gjithë më onë live, kemi pas mbromje gjithë më onë edhe ahenjë familjare, sikur kësa që është, gjithë më onë ka shku mirë, gjithë më onë ka shku gjithë shka në regullë, kështë që po është prezaj edhe sëtë me shku në regullë. Dini, ama letë është kjo mbromja, po ahengu familjarë? Mbromit jënë më atleta, jënë më atleta si jënë më shkurta. Bjen me performu, po jo ku me di sa gatë sonë për ahenjëse familjare. Ahenjëse familjare të bjen 3-4 orë performim i plot. Po më ndojë nuk kishëm pauza se është
po mendoj mrame familjare ku qyrin çdo sekond me shfrytzu, me vallzu. E jon kozha më të vështira mramet familjare, po mendoj agjencë familjare. Ndoshta për ju vjen pak më ju duken më të vështira agjencë familjare, në anën tjetër klluba nuk e kanë atë problemin që nuk jeni prej atyre veç që shkoni me qyr o o mur diskoteka, o qyrë vjen fundi, kështu që performoni live në ato klluba zakonisht ka për blet për blet. Po një të mirë, po mendoj që tash t'i na bojnë diku 8 vjetë që performojmë live. Edhe, shqyqyr zotit dhe tash asë mëromit nuk i kena pas, ka ndohë aty këtu po 99% rastëve i kemi pas edhe mëromit rinore që kemi pas në për klaba, diskoteka, jonë komplet. Po në për ajenzë familjare qatë dertë nuk e mbonë. Po. Apo bot, aspo bot, atmosfera, bot. Gjithë syrës bot. Dhe që është një përgjithsi ma modhe. Shumë ma modhe se me një mëra mjetë që shkon me një kljop dikon. Se aj e bëm për herë pare, bëm bëva ki i darsme, nëse një herë bot aja darsme dhe ka që gjithë shkam i shkon regull. Edhe ti e ki krejt përgjithsin ma të modhe, mi amajt ati krejt në regull atë meja të hengë, se djetë që pi muzikës gjithë shkam varët. E përmende këto që përgjithsia o shumë e madhe gjitha jonë, po dashma ta vjen dashma? Po, vërtet është, vërtet është. Ne këna një të mirë që gjithë ka bojmë njëtë. Edhe kush do që na fëtën do se me din që ka bojmë na, edhe na thret që na kanë ndëgju dika. Kështu që aje përgjithsi shëndrot në knatësi dikur se po mëneve që bojnë rutinë, bojnë i ku e gotë, që nuk pe kemi mo të lashe problem puna atmosferës, puna mu ambientu me njerëz. Mëndaj vishë bo rutinë e punë edhe na nuk e bojmë rutinë, po mundohemi me bojtë gjithmonë matë mirën, edhe në përmëramje familjare, edhe në për diskoteka klubë. Ju grupi komplet, sa jeni? A kini pas? Po dhe të pesit, kini pas në herën najtë dofër linda jo? Jo, më kam vetë mu. Mu bilim shkujti Facebook, Yli, një të zak jemi, tha, a mos ki posa na e femën, ta Linda. Unë për veti ju, Linda, femën, a mos ki posa rësirë. Ata tjertë s'ki. Asë një unë, jo, jo, se e këshin për menë. Sa t'i ki për të kalëzë, kalëzë. Sa t'i ki mos i ke posa të rësirë. Ariani për ndo këtë, jo, a o, kështi, t'i kush po. Okej, si do që tjetë, ne këto moment të ndalemi të videoklipi, e shohim videoklipi për ejnë në parë, kështu, në televizor, edhe pas ta i këthejemi edhe komentojmë. Linda për mua vdes, jo nuk ish linda asnjëherë në asnjë jetë, s'më lëndon linda në atës. E kemi ndjekur kështu edhe Lindën, urimi për videoklipin. Faleminderit. Bukur kish dalë, realizimi i Ashës. Po, Asha, Albani ka punu koza me përkushtim, edhe po mdoko që po shqiet rezultati. Jena do të knoqën me klip, ta është divisht po shpresojmë që edhe publikut komi pëlqy, po mdogo që është një klip i lezeqëm, një klip i letë më kopë, më thonë është i bazu më basë tekstit e kam bua dhe klipin. Edhe kanga ishe qëtë, ta mund kështu relaxuese. Palat. Se pa mund për që të kohën, që shë kanë krejt artistat këtë së zonën dimrore, ma mena i balot, mena diska. Mirë ka shku shumë edhe klipin a ka pëlqy, se na kemi gjiruve që pjesën ku kemi qenë nas si grëp edhe ma nuk e dim që ka u bo kur gjëhis vese dhe tira Albanin të nko në telefon a u bo mirë, që është dullë, shkë kësire anë kur erdo në fond e pa rezultatin që është interesant se djallin që e kene në klip është i top modeli që ka qenë kujtimi edhe a ju ka ditë lindjen sot a bo? Kështë që e në zërat në ditë lindje tina i shkaj se fama që e ka ditë lindjen kalëzve gramuzi që na nuk i kemi po atat jemët në kanë kalëzu njështë fotografit në kanë që uatë kësaj qikës atëm vëdu djemëve jemi konë dakord faca atat jemët facirke kjo qika më dhe mirë për shpresoj veç që komu pëlqyve një kongë me një tekst bukër. Muzikën ne kemi bo bashkarisht, po urimi e ka bo gati, po mendoj ka participu pak ma shumë muzikë. Tarvish po shpesojmë që mu pëlqyjë dhe në publikë. Unë besej dhe vraj që kam shumë bardhe, kam me pëlqyjë. Në anën tjetër unë e ti që ju s'ndallin, nuk është t'ishtë kjo konga e se, në tash jeni të mendu për me bo projekte tjera, kong tjera, se di që konga e s'il kongën, dorsme s'il dorsme, mrami e s'il mramjen. Faktikisht, na kur kemi fillu me punu Lindën, pa të më fillu me punu edhe një kong tjetër,
që kjo vit pak na shkëj jo që shkemi dosht, na se kemi dosht njerë me lansu një projekt tjetër, njerë lindën e nuk u bëshim pun të asë njerë, tu i marë para si u shkejt problemet që janë, që nuk më varët zësë shka prej të e ka njerë. E kemi punu edhe një projekt tjetër, që besoj që vitin ashëm, ato e kemi vetë si gati. Dikur ka pranvera. Po, dhe është i gati veç edhe klipi. Po, edhe klipi, duhet mi u bo, se ka nga u bo, ka pas me dollë verë, se e kongë, po që kurse ka kësë metin, nuk delë. Si djetë, ma kjo në gjirimin të vitit rinë, ata dollin, ata delë, si djetë. Jo, si djetë, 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 si propaganda, po po. Ok, unë e di që sidomos aty ku jeni kloba, edhe që përpërmoni sidomos në Prishtin, ku jeni, a i jeni zgjënu tash, apo dhe një këto vende tjera, sa jeni vikendeve apo gjatë javës, ku në cilat qytete ma tepër? Faktikisht, Prishtin nuk ka shumë vende për me performu live. Fatkeqësisht, se si kërë e qytet, ma shumë po ka në qytete tjera se në Prishtin. Na jemi gjithka në Prishtinë, qëta është momentalisht kemi një farë lej pauze, edhe pëse jemi, të premten jemi, po bëjmë pak publicitet morin, po është një nejë private, po jemi në përsimromje, po jo diku statik që jemi gjdo javë, po të ashti po shpresujmë që kanë mua do vendet tjera për lajve dhe kemi mu zanu pak ma shumë. Po, kryesisht, po jemi jashtë Prishtinës. Jashtë Kosovës, me Shqipnin që që kene punt, me Macedonin? Me Shqipni edhe Macedonin, verës mirë jënë punt. Se dimnit është pak ma telashe përveç Tirana që merë bende, këtu vendet tjera pak ma pak. E për jashtë vendit, po është pak ma telashe se po jemi na shumë. 5 veta, 5 viza, 5 komendajet, ato jemi po jemi telashe. Jashtë vendit, po dhjetë. Po është sistem ndryshe, po mirë është dhe në Kosovë. Verës mas tjena po zhanohme edhe në Përshqipni edhe në Macedoni edhe në Malzi. Në rëndësi me pas pun, me mësë mundalës një ere, që e për neve gjithë mund ka qenë në rëndësi. Edhe ku do të qoftë, si në Kosovë, si në Shqipni ose në Macedoni, edhe pse në garami për po mund krejtë të vene, në rëndësi është me pas pun edhe mund do të knasun gjithë sartë të shkujmë t'i konë. Ose sartë të shkujmë një ahengës familjarë, me nëzirë ahengën tjetër pe qitina që kemi qenë, që me pa rezultatin që kemi bua diska të mirë i kemi pëllësy dikujna. Veç interesant, ka pas shumë interesim për e medjave Qipnis për kongën Linda, që na që ditë edhe vetë se pëmënej nuk kemi konë shumë zxanumë edhe në tregun e Qipnis, sidomos në për ekrane. Për kongën Linda ka pas shumë interesim, kur këme dollë, ka pas shkrime për Aragonën që është i dosh me lansu një farë klipi, kështu që jemi të nëgjën se ka ja ka njësë më konë interesime dhe prej medjave Shqipnisë. Okej. Kështu, povim të këfundi, unë e di që tash e keni menjera atmosferën festive ndarësëm, atje, po në anën tjetër, a thu ata që jënë të paketu, a thu të të dhënë, a mirë në bocët. E kemi vos këgjate lashe, se zdishtëm qësh mi janë bu për me mujtë me mëri. Edhe u dashtë mu dodi qysh, nuk dishtëm a marë me bu live, a marë vision e bile... Na falem kur par më rama, kur bisedum, që me ardhë po nuk e dishtim që ka me bu. Po apet tha mamija ta letë shkojnë, letë paketojnë, letë ndrejqen, që na shtashti si shkojnë veç më bugati pi prej orës një 5 me një një zadis me fillu muzika. Me fillu muzika. Okej, që kene me thonë për fund për gjitha ta që janë bashkë me nesat? Unë e kom du me thonë diqka, po mëndaj mas parëm i përshëndet bashkadatarë tonë, që na përkrojnë sare vinë këtu edhe tonë kom kemë një shkrim edhe prej tënve, e sidomos e kom një djallë të vogël, po mëndaj një djallë të një shokut, Leon, që u koni pari që ka ngu Lindën, edhe i kom thonë që kom e përshëndet sot, e përshëndes Leon shumë edhe gëzimin. Edhe falënderit për i një stenishit, për krojen që nga ka jabë gjithë, na s'kemi mundallë, për tashti po shpresojmë që kena më poha dhe te Opo Plabi Festiv, kismet të zotit, shifim i prapë. Për juve, për dhjetë që zdo herë nga keni mbajt në kam, kësha me thonë, edhe ju falënderojmë shumë, po kësha dosh një falënderu shumë edhe dëzgjus tonë që gjithë mona kam përkra edhe nuk jënë di të shgënyu mas njerë prej neve, gjithë mon ju ka pëlqy që kena sjell, shpresojmë ju pëlqy edhe linda sësa herë. Lakë. Unë përrej suksese edhe u pafshim për të mira. Falënderit shumë, Ljabi. Falënderit.